Qyteti i Gostivarit u përballë me një ndërprerje të plotë të furnizimit me ujë, pas realizimit të disa punimeve të paplanifikuara në orët e para të mëngjesit, me çka u dëmtua një nga gypat kryesor. Nga ndërmarrja publike komunale njoftojnë se ndërhyrja për sanimin e defektit ka qenë urgjente dhe jashtëzakonisht komplekse, çka ka detyruar ekipet e terrenit të punojnë pa ndërprerje deri në orët e mbrëmjes për të rikthyer furnizimin normal. Drejtoresha e ndërmarrjes Arta Asani thekson se menjëherë pasi është lëshuar uji në rrjet është kryer klorimi i domosdoshëm dhe janë marrë mostra për analizë laboratorike për të siguruar se nuk ka pasur ndotje. Rezultatet e analizave, thot ajo, do t'ju komunikohen qytetarëve në kohë sapo të jenë gati. Atëherë sa i përket ditës të djeshme, ndodhi që i gjithë qytetit mbetën pa ujë një pjesë të ditës, për arsye të një dëmi që është shkaktoi kompania Behtelenka duke punuar në hapjen e themeleve të një ure. Ata pa me na lajmëruar ne, kanë filluar që të punojnë, edhe pse u morën vesh që kur të fillojnë punimet, edhe pranës tonë të ketë persona prezent gjatë punimeve, dhe ndodhi që pasi e bën defektin në lajmëruan. Ne punëtorët tonë reaguan në kohë, dolën në vendngjarje, e sanuan defektin, mirë po bëhej fjalë për linjën 350, dhe gjithë qyteti mbeti pa ujë për shkak se për të sanuar duheshte që të ndalet i gjithë ujiti. Deri në ora 6:30 punëtorët e sanuan defektin dhe në ora 7 gjithë qyteti kishte furnizim. Asani siguron se uji në Gostivar monitorohet, klorohet dhe analizohet rregullisht dhe i njëjti ka qenë i sigurt për pije deri më tani. Ajo shton se në çdo rast kur shfaqen dyshime për ndotje apo anomali në sistem, ndërmarrja reagon me njoftim të menjëhershëm. Ndërmarrja bën 3 herë në muaj analiza të ujit, deri tash kemi pas rezultate të mira, do të thënë ujiti është i pishëm. Në rast se kur ujiti ka ndonjë bakteren, ne bëjmë lajmërim që ujiti të mos konsumohet deri në rezultatet e ardhshme. A klorohet? Po. Megjithatë, përballë kërkesës së qytetarëve për shërbime më cilësore dhe furnizim të qëndrueshëm, ndërmarrja publike komunale vazhdon të përballet me një problem të theksuar. Sipas Asanit, deri më 50% e konsumatorëve paguajnë rregullisht faturat e ujit, që është një përqindje shumë e ulët e që pamundson një buxhet stabil nga të hyrat e kësaj natyre. Situata nuk është më ndryshe edhe në sektorin e mbeturinave, ku niveli i pagesave mbetet po ashtu i ulët. Ka qytetarë të cilët në mënyrë të vazhdueshme krijojnë realizimin e pagesave ose obligimeve të tyre sa i përket ujit dhe mbledhjes të mbeturinave. Mirë po, ajo është në një masë të vogël, do me thënë deri 50% arrin përqindja e pagesës të shërbimeve të cilat i marrin qytetarët për furnizimin me ujë dhe mbledhjen e mbeturinave. Drejtoresha e ndërmarrjes Arta Asani u bën thirrje qytetarëve të Gostivarit të jenë më bashkëpunues dhe të kontribuojnë me pagesat e tyre që shërbimet jetike si furnizimi me ujë dhe menaxhimi me mbeturinat të vazhdojnë të funksionojnë pa pengesa, me shpejtësi e cilësi të lartë.